Pak më parë sot është gjetur pashenja jetën një person në Podujevë. Rastin e kanë konfirmuar zëdhënësia policisë për rajonin e Prishtinës. Rreth orës 18 kemi marrë informatën për një person të rinduar në fshatin Dumnicë të Podujevës. Me njëherë pas marrjes së informatës në vendin e ngjarjes, kanë dalë njësitë e nevojshëm policor dhe ekipi mjekësor. E kanë konstatuar vdekjen e viktimës. Aktualisht zyrtarët policor në koordinim me prokurorin e shtetit janë duke punuar për të ndryshuar dhe sqaruar të gjitha rrethana që kanë të bëjnë me këtë rast.